Do t'i Safer Kikia nga Italia, vetëm një sekundë vetëm, se më thot dhe regjia është në pritje, ka kohë që të marim vetëm informacionet dhe direkt do vim të kjo, sepse ishte dhe biseta për italianët. Zoti Kikia, përshëndetje. Mirëmbrëma. Përshëndetje, përshëndetje të gjithë drejtuesve dhe të ftuarve që keni në studio. Kikia, kemi pas sik intensitet dhe natyrisht në ndeshje të tilla kur luaj Tirana Partizani, kur është dhe Shorti, ka trafik dhe ka dhe vonesa. Sigurisht, sigurisht, se janë gjëra që pritet, gjëra që ndodhin. Vetëm si Olapsin mos ma nxirr si Olapsin dhe dorën aty te Skype-i, mos ma nxirr dorën dhe si Olapsin se të bllokon komplet. Ma ke bërë si barikat. Gjithmonë këto janë të mirë futbollit, këto edhe këto vonesa. Si u prit Shorti në Itali, Sefer? Shorti u prit sepse mirë është prit nga italianët, sepse në Shqipërinë, këtu në Itali, Shqipërinë e quaj një Itali të dytë, do të thoja, për futboll. Duke ditur se këtu në Itali gjysma e lojtarëve të kombëtarës tonë luajnë këtu në Serie A, në kampionatin italian. Po mirë, italianët se ferë shikojnë Itali, Spanjë, Kroaci dhe Shqipëri, edhe fërkojnë duar direkt. Jo, të marim rezultatin kryesor. Jo se fërkojnë duar, por si që thashtë... Po ku të i marim pikët, me Spanjën e me Kroacinë? Shqipërinë kanë target direkt. Jo, kanë dhe konsiderata dhe Shqipërinë e quajnë dhe një ekip solid dhe një ekip një konkurent fort. Bile Luciano Spalletti, i cili pasi lan Napolin dhe zuri vendin e Mancinit, a i drejtoj ekipin e Italisë në deshet e fundit, a i është prejur se jemi shpet për të dhënë mendime, duen akoma dhe 6 muaj për të arritur në finalet e Gjermanisë, por Shqipëria është një ekip e cila ka treguar që të vendoset mirë në fushën e lojës për balë gjdo kundrushtari. O, e di që më kujtove tani, më kujtove me këte që më the shpejt, ta jo fjale e theksuar shpejt, që the, më kujtuan komentimet e tua në Radio Tirana për e vitër, që ke komentuar. Falemnderit. Por, jo vetëm Luciano Spalletti, por... Qa shkruin portalet gazetat, si ishte sot... Edhe njerëzit e tjerë të medjas këtu në Itali, që oftë këto vizive, apo shtypi shkruar, apo analistë të ndryshëm, janë shprehur me konsiderata për skuadrën tonë, sepse duke parë që dhe Italia ka shkuar pak si zvarr, ka kaluar në finale. Ne kujtojmë të ndeshjen e fundit saj përballë Ukrainës që është kontestuar shumë ajo minutë e fundit ose çastet e fundit për një penalti. Bile vet italianët e kanë pranuar që ajo ka qenë një penalti 100% kur thonë këto italianët këtu. Me gjitha te, unë do thoje që finalet e Gjermanisë nuk do të kishin fare lezet, se po e flakshun në gjumë popullore. Si duash, ashtu, mos e dërsho fare, mirje. E cila është një superficie, do thoja. Ku jeton, Sefer, të bëjmë qik biset. Unë jam në zonën e Bolonjës. Oke, kur dole për kafe, për ekspreson të në të famshëm, që shkove atje të kafe lagjes, që të than italianët, njërzit e thjeshtë për Shortin? Italianit, dëgjo, unë kam shumë miq italian tut me cilët konsumojmë biseta ndryshme rrëth futbolit. Po, edhe kapuqinën bashkë me to. Po, kapuqinë e gjera tjera, por thash kanë folur me super... Qa thashin? Lative, dhe thanë bravo ju qoftë, ashtu si që arritët edhe me të bjazin, arritët edhe këte radhë që tjeni pjesë e finaleve të Europianit. Por kjo e dyta thot është një merit plotësisht e skuadrës, e cila ka luetër vërtet në deshet shkëllqyra, duke pasë për balë dhe duke eliminuar edhe ekipe si që kanë qenë si që ishte Çekia apo Polonia. Vërtet jeni të reguar të një tosin, fusin rezultate, ashtu, kanë folur me lojët në dha për Silvinho, një brazilian vërtetit cili... Kujti friksojemi në... Sefer, kujti friksojemi të Italia? Do lujme Italin ndeshja e parë në Dortmund, kujti friksojemi? Për mendimin tuaj? Gjithmon, Italia e ka shkuar zvarë, ashtu se që fitoj edhe Europianin e kaluar, me gjithate, unë do të them që
Italia ka në port një portier të mirë siç është Donnarumma. Pastaj vim me krahët me Di Marco në qendër me Gavi në Acerbin. Apo dy pikat më të forta të Italisë janë Barella dhe Chiesa. Ato duhet ruhemi. Këto janë dy pikat më të forta për mua, për Italinë. Pastaj vim me tjetër me Zaniolo, Politano, me tjetrin Scamacca. Pa. Apo me fratezi, këto janë lojtarë të tjerë, për mi fjallë që janë mbajnë peshën kërësore të kombëtarja e Italisë. Por unë do të veçoj vetëm të dy pika, Barella në mesin e fushës, i cili për mua në këto momente është një ndër mesfushorët më të mirë në Europë. E kuptoj. Unë jam tifoz, dëgjo, po të dëgjoj, po të dëgjoj. Unë jam tifoz i Juventusit, po? Dhe më duket se rezultati ka një kamera, Sefer, ka një kameraman sa the ti Juventusit ngriti duart, sikur u bë gol në stadion. Allah si kameramanit. Si e ke emrin? Si quhet? Bardhi. Kameramani Bardhi direkt duart kështu si në Si në stadium, tani sa theti me Juventusit. Nuk e di. Forza Juve, fino le fine. Biletën e ke prerë biletën? Për Gjermani e ke prerë biletën? Tani këto djemët e mi, se unë kam të djemët cilët edhe ato finalet e Francës i kam djekët sa ndeshe, tani janë duke për të pregatitur edhe të shirën e madhe e kemi që të jemi në Gjermani, ndoshta nuk mund të ndekim të gjitha ndeshet për asyjët punës apo gjërave tjera, por një ndeshet sidomos atë Dortmundit me Italinë, shpresojmë se do të ndjekim. Po shkarë, shikoj gjithë ndeshje të një pësumë, qale një ndeshje, ju jetoni jashtë ati e keni regull, tani do ikin nga Tirana këtu të shikoj gjithë ndeshje, jo ju qeni në Itali, shikoj gjithë ndeshje të shijoje. Sefer? Shpresojmë, jemi ako ma lakë, shpresojmë. Okej, të falenderoj për këtë ndërryrje dhe për këto informacione, sepse ka ritëm, diçka të fundit. Edhe unë ju falenderoj juve për ftesën, që isha pjesë e juaj sonte, falenderoj dhe të ftuar që keni në studio, do t'i uroja Shqipërisë, vërtet, nuk është grup i ferrit, po është një grup i tmerrit, do të thoja për saj për këtë futbolit. Ne patëm shansë që në grupe patëm skuadra disi atleta, por këtu nuk bëhet fjalë fare. Unë jo se nuk duhet të regon pesimist, ne duhet të ecim me këmbë tokë, kjo është një kombëtare e cilë po ecën piano piano, kur thonë italianët avash avash, dhe gjithmonë të ngrihet, të shkojnë në nivelin ku duhet. Por unë nuk mund të them dhe unë nuk mund të fluturoj që neve do arrime të shkojmë në katërsha, apo disa thonë do fitojmë të anik në jojo. Shikojmë. Ne do të ecim avash. Unë jam optimist, mendoj që me Italinë, mendoj që të bëjmë surprizën të bëjmë me Italinë, do shta mund të shpusim dhe ndoj një rezultat pozitiv Italisë. Oke, të falenderoj. Falenderit. Falenderit dhe juve, natën e mirë.